Rusia bombardon Kjevin. 5 persona u vran dhe pesë të tjerë mbetën të plagosur nga një raket të lëshuar pra një antene televizive në krye qytet, njëfton Ministria e Brendshme e Ukrajinës, të gjitha ta ishin civil që gjendeshin në një park aty pran. Kjo erdi pasi Moska para banorët e Kjevit të largohen, pasi do të godas shën njëstrat të ndryshme në qytet, armë të precizionit të lartë thuet se do të përdoren për qëlluar qëndra teknologjike të shërbimeve sekrete të Ukrajinës raketat dhe predat ruse, goditën zemrën kulturore të qytetit të dytë më të mazë të Ukrajinës, Karkiv, në ato që autoritetet e cilësuan një sulm të deke prurës dhe, dhe mirëzor, shtëpia e operas, një salë koncertës dhe zyrat qeveritare u goditën në sheshin e liris në qendër të qytetit, dërsa besojt së shënjestra ishte guvernatori. Si pas shërbimeve të emergjensës, të pak të në 10 persona kanë humbur jetën, nërsa rreth 20 të tjerë përshirë fëmi betën të plagosur. Me gjitha të bilanci besot të jetë më i lartë dhe autoritetet janë ende duku u përpjekur të zbardhin shifrat. Presidenti Ukrajinës, Volodymyr Zelenski, akuzoj Rusin për krime lufte. Sot, forca ruse që luan brutalisht karkivin nga ajri, ishte qartazi një krim lufte. Karkiv është një qytet pajësor me zona rezidenciale dhe pa infrastruktur u Do të ketë pa dyshim një gjykat nërkomtare për këto krime, as nuk do t'ju falë për vrasjën e qytetarve pajësorë. Pamjet të publikuara online tregojnë momentin kur një predh godet zyrat e qeveris lokale duke shkaktuar më pas një shpërthim të fuqishum që hodhi në erë automjetet e dritaret e godinave të aferta. Zelenski bëri të ditur se 16 personat të tjerë ishin vrar një dit më herët në Karkiv, qyteti vën prej ditësh në nëshënjestrën e bombardimeve. Dita i gjashtë e pushtimit rus në Ukrajin ka vijuar me sulme në disa fronte, por avancimi rus është nga dalsuar nga rezistenca Ukrajinase. Qyteti Jogori Kerson është tashmë i rrethuar nga rusët, dërsa qyteti porti Mariupol u vunë në shënjestër të bombardimeve të ashpra gjatë natës. Sa ka që imajët e reja satelitore të regoj një kolonu shtarake ruse prej 64 km të kësa avancon drejt kryë qytetit Kjev, ku serenat e luftës u dëgjuan sërish mëngjesin e së martës.